Është rënditse sepse edhe kur e shikon në foto janë aq të rinj, në fakt edhe vajza aq e re që ka humbur jetën. Çfarë mund të themi Lidona lidhe me këtë histori? Cila ka qenë dinamika e saj dhe çfarë mund të më shumë? Atëherë, sipas të gjitha hetimeve që janë kryer nga komisariati numër 2 në Tiranë, ka qenë më një telefonat e cila është bërë nga spitali, nga urgjenca kombëtare, pasi 25 vjeçare në fillimisht në banesë e ka gjetur shoqja e saj, e cila ka gjetur në gjendje të rënduar shëndetësore, ka lajmëruar ambulancën, e ka dërguar në ambientet e urgjencës kombëtare, aty është përpjekur të jepet ndihma e parë, për te gjithë përpjekjes së mjekëve ka qenë thuajse e pamundur për të mbijetuar, por në të tilla raste procedura është që automatikisht njoftohen edhe strukturat e rendit, e pa diskutim që në kontaktin e parë me shoqen e 25 vjeçares, ajo ju ka dhënë detaje hetuesve duke ju shpjeguar që personi me të cilin ajo kishte pasur debate dhe ka ngritur edhe dyshime për dhunë të vazhdueshme, ishte Eraldo Fizi, një person me të cilin 25 vjeçare ishte takuar vetëm një natë përpara, me të cilin kishte pasur një debat, kishte pasur një sherr, shoqja në deklarime ka pretenduar që ka pasur edhe dhunë fizike. Kush ishte ky person? Ky person, sipas njoftimit zyrtar të policisë së shtetit, por gjithashtu nga ana tjetër edhe informacioneve që ne kemi mbledhur, gjatë gjithë kohës policia i referohet si i dashuri 25 vjeçares. Ndoshta ata mund të mos kenë pasur celebrim, mund të kenë pasur një marrëdhënie familjare, pra janë të gjitha këto, por zyrtarisht policia i referohet si i dashuri i 25 vjeçares. Dhe është ky person i cili është shpallur në kërkim, pasi është marrë dhe telefoni i vajzës, është gjetur dhe një letër. Po pse përdoret termi bashkëshorti? Mund të jetë një njëjti person, fakti që është shpërndar ajo foto me fustan usërie? Patjetër, në momentet e para, në fakt, ti e di që në momentet e para janë informacione kontraditore të cilat qarkullojnë. Ndërkohë, në njoftimin zyrtar vetë policia e Tiranës është kujdesur që ta cilësoj që Eraldo Fizi është shpallur në kërkim për vepër penale të dhunës dhe shkaktim të vetvrasjes dhe i referohet si i dashuri i 25 vjeçares. Pra, në momentin që sepse juridikisht mund mos kenë bërë celebrimin, dhe mund të shndrojë dhe kjo pjesa tjetër, sepse jepet informacion që ai kishte vetëm pak muaj martuar, sepse janë familjarët pastaj se shoqja e cila jeton të 25 vjeçaren, ka lajmëruar familjen e saj, kanë ardhur ata, kanë shkuar, kanë bërë kallëzim në komisariatin numër 2 në Tiranë dhe të gjitha këto më pas janë të tjenë veprime të tjera hetimore. Unë mësova të paktën nga informacioneve që pata gjatë komunikimeve me komisariatin 2 që vajza ka lënë edhe një letër. Pra ka shkruar edhe një letër. Dhe ndoshta kjo letra e cila aktualisht ndodhet në duart e hetuesve, në cilët do të bëjnë edhe kthyrjen e aparatit celular të saj, ku do të përpiqen të zbërthejnë nëpërmjet komunikimeve edhe nëse ka pasur apo jo raste të tjera të përsëritur për atë dhunës, nëse ka pasur apo jo raste ku vajza ka shprehur shqetësimin që do të bënte diçka me veten e saj, pra do të shkaktonte vetvrasjen, dhe kujt ja ka shprehur këtë shqetësim, sepse të paktën shoqja e saj ka treguar që ajo është dhunuar në mënyrë sistematike. Kupton? Dhe nëse kjo vajza ka qenë dhunuar në mënyrë sistematike, pra çkosa ka qenë me këtë personin, dhe të gjitha dyshimet janë që kjo gjëja të jetë e vërtetë, se dhuna nuk është vetëm ta godasësh dikë. Dhunë është edhe psikologjike, që është edhe më e rëndë. Në këtë rast, përveç se po ashtu mjekët kanë dyshime edhe për disa shenja të cilat vajzës janë gjetur në trup, janë konstatuar, por gjithsesi do ta përcaktoj ekspertiza që do të kryhet nga Instituti Mjekësisë Ligjore, nëse ka pasur apo jo shenja të cilat çojnë në dhunë fizike. Për te gjithë dinamikave do të hapet aparati celular i saj, ku do të shikon dhe komunikime që ka pasur me personin në fjalë. Është ende në zhvillim me gjitha. Është ende në zhvillim me gjitha, pasi do duhet të kuptohet pari ajo cila mua më shqetëson në fakt, që kur u dha informacion i parë, është fakti që ne nuk reagojmë ndaj dhunës. Ne vazhdojmë akoma të jemi një shoqëri që nuk reagojmë ndaj dhunës. Patjetër, do të flasim për këtë, po për të mbaruar pak me ngjarjen. Është përmendur edhe ose është nuk e di sa i saktër si burime dhe si lajm, po gjithsesi e kemi lexuar të përmendë një shtatzani në këtë histori. Sa ka të vërtetë në këtë mes? Edhe nga komunikime që kanë pasur me komisariatin, policia nuk e pranon një gjë të tillë. Nuk më thot kategorikisht jo, por nuk ma pohon që të ketë pasur një gjë të tillë, sepse ata të paktën duan të jenë të kujdesshëm, sepse po flasim për një vajzë të re, po flasim për disa familjar të saj apo të tjerë më radhë dhe trauma. Pra policia nuk e konfirmon. Nuk e konfirmon dhe unë nuk mundem dot ta marr për sigurt të them këtë gjë, pra çka ata vetë policët të cilët
kanë kryer veprimet hetimore, kanë marrë kallëzimet, nuk ma konfirmojnë. Kjo mund të dalë ndoshta në një moment të dytë, kur të kryet edhe ekspertiza mjekoligjore, të dalë raporti përfundimtar dhe kur çështjet të shkojnë në prokurori që ne kemi mundësinë, ndoshta të vijemi në kontakt dhe prokurorit vetë të çështjes si shkojnë raportet të gjitha nga mjekët, atëherë mund konfirmohet gjëja, sepse nuk mundet dot të ngrem, le të themi një gjë kaq të rëndë, kur nuk kemi ende një dokument të faktuar në duar, sepse duhet të kesh ose një dokument nga mjekët e urgjencës, se cilët të ta vërtetojnë, ose duhet të kesh një dokument i cili të vi nga Instituti Mjekësisë Ligjore, e cila e konfirmon që ka pasur një shtatzani. Pra, në këtë rast të mungojnë të dyja raportet, pasi është edhe koha shumë e shpejtë dhe do duhet kohë të përpilon dhe të shkojnë në prokurorit të çështjes. Aktualisht është shpallur në kërkim bashkëshorti i saj ose nëse që po bashkëshorti i saj, me cilin ne e shohim në foto dhe për këtë arsye referohemi, edhe për këtë arsye është shfolur në fillim me këlloj termi, pikërisht me iniciale F që është që ti përmende gjithashtu. Ai është shpallur në kërkim sepse është larguar apo jo? Është larguar, domethënë vajza jetonte në Tiranë me shoqë, ndërkohë që ai me banim dhe vend banim qëndronte në zonën e Lezhës, por gjithsesi ai nuk përjashton mundësia që mund të jetojë edhe ai këtu në kryeqytet. Të paktën policia është vënë në kërkim të tij pas deklarimeve që ka marrë nga shoqja e 25 vjeçare, se cila është personi i parë që ka rënë në kontakt dhe ka dërguar në spital, dhe familjarët e vajzës. Po ashtu nga ana tjetër do të hapet edhe telefoni i saj, ku do të kontrollohet vajza në momentin nëse kishte bërë martesën, dasmën me personin në fjalë, nuk jetonin ndërkohë bashkë. Jo, vajza jetonte në Tiranë me një shoqe. Pse jetonte në Tiranë? Këtë nuk di ta them. Vajza ka qenë e shkolluar të paktën sipas informacioneve që kemi. Ishte studimet në Tiranë? Ka mbaruar studimet për juridik. Ndërkohë që vazhdonte edhe një punë, të paktën një punë që nuk ma sqaruan qartë as ata vetë efektivët e policisë, pasi ishin realisht tanë që jemi shumë të shokuar nga gjithë gjëja që ka ndodhur dhe do duhet ta zbërthejmë në mënyrë konkrete që të mos i hyjmë në hak askujt. Nëse ky zotria, ky djali i cili është shpallur në kërkim, nuk ka faj për aktin që vajza ka ndërmarrë të marri pafajësinë e tij, nëse ai zotria ka faj të marri dënimin për atë që ka shkaktuar. E qartë, sipas informacioneve, po, janë shumë të, le themi, të kontrolluar te kjo pjesa, se po flasim për një vetvrasje. Këto edhe janë shumë të rezervuar në dhënien e informacioneve, sepse nuk po flasim për një ngjarje kriminale dhe pa diskutim që është më e lehtë të qarkullojë informacioni, po flasim për një ngjarje ku një vajzë 25 vjeçare vendosi të jepte fund jetës së saj, pikërisht ndoshta për shkak të dhunës, qoftë fizike, qoftë psikologjike, për shkak të shumë faktorëve, për faktin se ndoshta nuk gjeti atë mbështetjen e duhur për të shprehur te dikush, për të folur me dikë, për t'i dhënë kurajo dhe guxim vetes që asgjë s'është e pamundur. Të gjithë kemi pasur situata të vështira, por nuk arrim te ky akti. Nuk arriti dot të kërkonte ndihmë atë kur duhet të kërkonte.